Opa, miq. Të ndëgjojmë se ça paska thonë Lubimiri. Çka, në fakt, çka paska dasht, e çka ka thonë, e ka thonë gazetari në studio më mirë. Të ndëgjojmë së bashku, valla. Qeni gatshëm me votu. Kon ka qenë i gatshëm me votu? A keni lexu sot një status të Lumir Kon ka qenë i gatshëm me votu? Ligjet. Buxhetin? Po. E pse s'e ka Buxhetin e votu? Prishtinës se ka kërku me ndru datën e zgjedhjeve. Aha. Po. Ka kërku data e zgjedhjeve për me votu ai buxhetin për Prishtinë me qenë 14 dhjetor. Se nuk e ka lanë 28 dhjetorin. Kujt pi friksohet Lumir Abdixhiku? Opa, edhe që ta ndëgjova. Miq, ty i bëne pas ka ndëgju, pse pas në ditë. Jo e këni ditë, më miq të dashur, që ki pas ka pas lyp me ndru datën e votimit, a thua pse, more? A ti kush me na tregu pse? Kush din, le ta tregon një lutem. Respekt për secilin. Edhe LDK secilën ditë pi dalin zezat shumë e ma shumë e shumë e ma shumë. E jo opozita e LDK-s voton e prap. Zoti ja rujt.